Păi e ta personală. L-am trecut și Danilo, bëjmë qik muhabet shumë. Bëjmë qik muhabet shumë. Qa bëjt me ty, mërë, Jasir, djali? Por, zotin, a? Do, në Korea po në Tiranë. Se në Tiranë s'keme, ne jemi në grumbullim në Tiranë. S'ke qa të bëjsh? Seriozisht, ta morë, jam... Ta morë frimënë? Ha? Nuk e ko fare? Por, zotin, s'kam fare, ko. Ta qëmë të përputhen? Ja. Ja, ja, ja. Ose me zani mirë, pa, ja. Nuk jam për atë, pa. Ose... Nuk e ko fare në Tiranë, do të që të merës, që të flasë me në njërë. Sepse nuk e ko edhe plus, me këto ndeshe, vlej, nuk ka qenë rëndësia me danë, vlej, nuk e si dhe. Po për pjesën, do të doja pak të më në përshkruje pak pjesën e këti, e kësaj vëmëndjes. Eksaj vëmëndje, sori, të shkruajnë këto të nxitësët e tifozëve që... Kusht të shkruajnë? Kusht të shkruajnë? Në Shqipëri, vle. Në Shqipëri. Në personalitetë? Rama, të shkruajnë Rama? Po jo që më ka shkrujtëm, po më ka shkrujtë ato që e më pak më pëjse Rama. Po gjithë e si edhe... Jo, unë e kisha pyetim për gocat, për gocat. Të shkruajnë këto tifozët edhe zjartat të montarës? Gjitha. Pa për është në gjitha, vle. Do i kthesh, po nare nuk e ko, sepse edhe ndeshët i shirama për. Ndeshët i shirama, që ko? Plus edhe kam... Nështë ta duhet i për, që oke? Dashur lej edhe, është vështirë pak. Aaaa, oke. Unë jam në makinë me dy njerës të ka buar, dhe vështë. Oke, u me ndohet të dilim bashkë. Ja, ja. Oke, ja, oke. Po këtë të dojë që pili?